Johnson do të rikthehet në lojë. Musafi për Shëndrit Llapin, i cili e çmonton koshin. Sonte Shëndriti po shëndrit, e kësaj here duke i falenderuar asistimit fantastik të Musa Malës. 37-22, rikthehet gati epërsia maksimale prej 17 pikëve. Nwamut, i cili u ngrit nga banka rezervë, 3 treshe, 2-2 piksha dhe gjuajtja e lirë. Huffman lufton atje dhe çmonton koshin. Pas 3 minuta e gjysmë lojë, vijnë pikët e para nga Brandon Huffman, qendra e Golden Eagle Yllit, i cili sonte me të vërtet po lufton me mish e me shpirt. Polloska edhe njëherë me Kramerin. Këto e kanë, do të thotë, ushtrume si me marrë frymë, Polloshka dhe Kelby Kramer. Polloshka e ngrit në hava. Eloms, Eloms. E një crossover aty fillimisht dhe ishte rrugën e hapur. Por edhe me bashkëpunim me Koshin që krijoi një screen për Eloms. Në anën tjetër tani Po pengon, po i mbyll korridoret, sa bukur mori si e vodhi. Çfarë aksioni! Ky është aksioni i vjeshtës. E vodhi topin. Një volan atje e çoi me pi ujë Altin Morinën dhe coast to coast e ngolit për mrekulli. Morisi. Visario 34-12, e ka shkel vin atje. Sa shpejt.